Ironia therëse e Arjanit, i adhurata që i bën Erjoni pasi e la Ana. Erjoni dhe Ana patën një afrimitet shumë të madh me hyrin e saj dhe ai harroi edhe Mikelën. Ajo tani është me Edin dhe Arjani e kishte paralajmëruar Erjonin të ketë kujdes, pasi Ana do t'i linte dobi 6 në dorë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Arjani sot me nisin e programit tha se ka një dhuratë për Erjonin. Ai i dhuroi një dobi 6 domino. Nuk para bëj dhurata, nuk kam bërë asnjë dhuratë në këtë emision, por ishte prajmi së shkuarës që ndodhen gjithë ato debate situata dhe nuk ishte momenti, meqenëse sot është takimi i Mikelës dhe Bledit, kisha një dhuratë për Erjonin. Për mua, okay. Arjani i la dobi 6 në dorë dhe studio e qeshi. E çmoi shumë, ka thënë Erjoni. Elona, e cila vazhdon prezanton programin në mungesë të Bora Zemani, e pyeti Mikelën se çfarë mendon. Arjani i të lënë ndonjëherë pa tekst, ka thënë Mikela. Arjani e ka pak me spec këtë dobi 6-ën. Nëse e mban mend, ta pa thënë dikur. Sigurisht, e pa thënë. Ana dhe Edi vazhdojnë të mos jenë kthyer në program ky i fundit, kur ndodhi përplasja midis Arjani dhe Anës, kishte shar Arjanin, duke i hedhur edhe mikrofonin në fytyrë. Thank you.